Urojte shijimin e parajs, miri e brohës i vdes nëna. Ka vdekur sot nëna këngëtares miri e broha. Artistja këtë e bëri me anë të një njoftimi në rrjetet sociale. Non, ti që me dhe jitë, sot me le, lotët nuk po me lënë të sho e të shkruaj për ty non, përrojt e shqimin i parajs, non, ka thënë broha. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.